Ko është tani dhe po fluturon dhe ndërko për erë të parë, Kryeministri Shqipërisë Edi Rama ka folur për rrezikun e një republike të këforit në veri të Kosovës, që do të thot një kontroli plot i forcave të NATO-s në ato territorë, që pastaj bëhet i pa aksesueshëm për Serbët, jo pra për Republikën e Serbisë, por po ashtu edhe për Republikën e Kosovës. Duket se në këto ujëra jemi ende, ujëra apo akuj të ngrirë, të cilët të rezistojnë dhe ende nuk po shkrin, por nuk dihet më tej se cili do tjetë, le të themi, cila do të jenë zhvillimet në këtë histori dhe a ka shenja për një zbutje të toneve dhe përkthim në tryezë. Deri në këto momente duket se presidenti i Kosovës dhe presidenti i Serbisë dhe kryeministri i Kosovës nuk kanë asnjë mendje për të ulur në tryezë me njëri tjetrin, ndërkohë që zonja Vjosa Osmani, e cila lëviz pak mëtej asaj vije që ka vendosur Albin Kurti. Për të folur për këto çështje, jam sonte në studio me Altin Goxhajin, përshëndetje Goxhaj, mirë se erdhe sonte në Spotlight. Imbrëm, është me mua gjithashtu Azgan Aglaj, përshëndetje Aglaj, mirë se erdhe sonte në Spotlight. Flogert Muça, kolegu ju gazetar, është gjithashtu, përshëndetje Flogert, mirë se erdhe. Ndërkohë në lidhje Skype jam me Ilir Demalim, përshëndetje Demalia. Përshëndetje, përshëndetje Viktoria. Jam gjithashtu edhe me Dorant Vojkën, përshëndetje Vojka. Alban, faleminderit për ftesën, përshëndetje gjithëve. Do të flasim në këtë pjesë të parë për zhvillimet në Kosovë, për të vazhduar për të folur pastaj edhe për opozitën në Shqipëri, sidomos për Partinë Demokratike, e cila nesër ka paralajmëruar mbledhjen e Këshillit Kombëtar apo jo, të Partisë Demokratike, ku edhe aty natyrisht situata nuk duket e mirë, aq më tepër me oponencën e shpallur tashmë të sekretarit përgjithshëm Gazben Bardhi. Megjithatë, Dorant, një koment yt i parë në lidhje me këto zhvillime të Kosovës, lutem. Po ndodhe e që kisha frikun që dhe kam thënë më përpari që së shpeti në ato dhe këforit do ngelen pas një shans tjetër, po përveç se të vendosin kontrolin e tyre në veriun e Kosovës. Dhe kjo është një humbje për ne, për shqiptarë, por është një humbje për kosovarë. Që o kemi dy lidera të cilët po kanë ndërmarë një linjë gati-gati të njëjtë të bori politike, pra kemi Albin Kurtin edhe Vučićin me një politik të stilit sovran. Ne Vučićin e dim që këto politikë kanë mbajtur dhe më përpara, po kemi parë një ndryshim gati-gati të plot të Albin Kurtit përsa i përket ti qëndrimi, pra përsa i përket qëndrimit të një politike sovraniste. Unë do të krahasoja se kush do fiton të kush po fiton nga ky qëndrimi këtyre dy, nga ky qëndrimi kësaj politike pra. Deri tani, që kemi parë, ka fituar Vučići. Përse e them këtë? E them këtë sepse, shiko, misia e Vučićit me Rusinë, apo misia e Vučićit me Kinën, nuk ndryshon çdo lloj qëndrimi që të mbaj ai. Pra, në qoftë se mbaj, ka mbajtur qëllim sovranist, ka shumë kohë dhe miqtë e tij të përjetshëm, Kina dhe Rusia janë aty për të. Ndërsa për sa i përket Kosovës, pra për sa i përket Albin Kurtit, ky qëndrim i ri i tij e ka izoluar jo vetëm në arenën ndërkombëtare, pra ne kemi një izolim të tij në Europë ku 5 shtete nuk e kanë në një orë akoma, po kemi një izolim të tij edhe për sa i përket Shteteve të Bashkuara të Amerikës, pra dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës po izolojnë. Pra nga ky qëndrim, nga kjo përpallje Albin Kurtit, po hum Kosova, po hum miqtë e saj të vetëm, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse edhe Bashkimi Evropian nuk besoj se është ndonjë mik i paparë shqiptarëve. Po i hum Kosova apo po i hum Albin Kurti? Më fal, po. Mund të bëjmë një dallim këtu apo? Po, pa tjetër, më falë, do më dhe në them Kosova sepse përfajson Albin Kurti, po, nuk mendoj se mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës po e humbin shqiptarët, besoj se mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës po e humbin disa lider të tipit sovranist nga shqiptarët. Shiko, kam parë, këto protesta janë dënuar jo vetëm nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po janë dënuar edhe nga opozita vetë në Beograd, e cila është, si të thuash, mikja më e madhe e Kosovës brenda Serbisë. Opozita në Beograd e dënon këtë qëndrim të Albin Kurtit, sepse po ta shikojmë këto konflikte e edhe gati-gati në të njëjtën kohë ku gazeta New York Times
shkruajti një artikull gati vrastar për Vučićin, pra elita të me bandat mafioze, elita të me huliganët e sportit. Nga shprimet do të të mershme që janë shkruar në njerë për në një lider në Balkan, aji që kishte New York Times për Vučić. Exact, exact. Dhe, do më thënë, po pamënët, një të nkoj që u bë ky shkrim në Beograd, nisën protesta gigante kundër qeverisë sërbe dhe kundër Vučićit. Pra opozita sërbe mori gati një farë revanshi nga ky shkrim dhe besoj se titulli i këtij shkrimi ishte i këtij qëllimi që të jep një farë revanshi opozitës sërbe. Mi po në të njëjtën kohë, duke mbajtur këtë qëndrim, Albin Kurti e kalovi përmendje nga opozita sërbe, si të themi, dhe nga ai huligani, lidhja e Vučićit me huliganët, e kalovi tek paqartësit, apo tek mos marveshët, apo tek konfliktet në kufit Kosovës me Serbinë, dhe si të thuash, e kaluan Vučićin nga një njëri lidhur me mafje, në një njëri, si të thuash, që pombron të drejtat e popullit vetë sërb. Pra, këto qëndrimet Vučićit e ka dënuar Shtetet Bashkuara të Amerikës, e ka dënuar Evropa, e ka dënuar miqtë e Kosovës për sa mund të jenë miqtë ata brenda Serbisë. Ndërsa për sa i përket qëndrimeve të Zotit Rama, fare shkurt, se nuk do të marrë shumë kohë, unë nuk jam dakord me qëndrimet e Zotit Rama, sidomos me qëndrimin e parë të Zotit Rama, ku ai situash ishte u vu si për të parafrazuar një mik timi si një kaposh në list i pari për të bërë një embargo Kosovës, duke prishur ato mbledhjet e qeverisë që kishin bazë, dëgjoja se ai po dilte në krahët Serbisë, po dilte si dikush që është mbi palët. Gjithashtu ai propozovi dhe një nga zhgaravinat e tij të zakonshme, siç ti bëj ai për sa i përket një asociacioni të ri. Dhe mendoj që ky qëndrim nuk ishte qëndrim i drejtë dhe mendoj që çdo qëndrim, çdo qeverie shqiptare për sa i përket Kosovës, të paktën në nivelin ndërkombëtar, jo vetëm që nuk duhet dalë kundra vlerësve të Kosovës, po duhet të jetë të paktën qëndrim pro vlerësve të Kosovës. Ku e ka parë zotëria që draft statuti është kundër Kosovës, se kuptoj? Keni informacion? Shiko, draft statuti, unë e kam parë kur është draft statuti kundra Kosovës, sepse draft statuti erdhi në një kohë kur Kosova po ngrihej kundra atij draft statuti të BE-s dhe të kujdoj që tjetë përsa i përket asociacioneve. Pra, se du të shojmë si kundër këtë dhe jo si shpëtim? Se nuk du të shojmë si gjë më të mirë? Se të njësemi nga premisa që një shqiptar që nga kundër shqiptarëve të Kosovës, që unë se besoj për shembull, dhe nuk mund të themi që nuk është kundër, po i ka ofruar një mësim të mirë. Ka të bëj me ekspertët. Kush janë ekspertët? Jo, vetëm një batutë. Kush janë ekspertët? Jo, vetëm një batutë. Doran, vetëm një batutë. Alta, ty do dilja, po. Një sekundë. Kush janë ekspertët anonim që qenë nga të më të mirët në botë, dhe ku i gjeti Rama këta, me çfarë kontrate, me çfarë tender i kontraktoi, apo është mbrapa Alex Sorosi? Dhe deri më sot, çfarë të mirë i ka si Alex Sorosi, pikërisht Kosovës? Ore, Altini zgjohet gdhinjët dhe teme me Sorosi. E ka pranuar vetë i Rama, dhe ka thënë tekstualisht, janë ekspertët thot më të mirë në botë. Tani, më thuajti, në cilin tender u kontraktuan ekspertët më mirë në botë. Ndërkohë që dim shumë mirë që Alex Soros takoi Ramën. Jo, ta bëjmë diskutim tani. Jo, Altin. Më fal, bëre pyetje. Po ja, ata mbarojnë gjatë apo jo? Një sekond. Ti je gjatë apo se ka? Ti je gjatë, unë jam me Leka Zogun, me mbretërin. Kjo është për Shqipërinë, për Zotin. Ora, pyetë mua. Një sekond. Gjatë asmatas nuk ka rëndësi. Nesër unë, nga kush është shkruar? Ti je gazetar. Pse s'e ke pyetur Ramën kush e ka shkruar? Ore, më gjo pak çfarë po them. Nuk më intereson kush e ka shkruar, për një arsye. Një sekond. Një sekond, pra një sekond. Mjafton që të jetë ekspert i diplomacisë, i marrëdhënieve ndërkombëtare. Pra dhe edhe serb. Pra ti je jurist. Edhe serb. Po prit edhe serb tani. Kjo është premisa që do më e marr. Po jo, më jeta sa gjermanë. Ti mund thuash, më fal, për sa kohë Brukseli, po një sekond, më një sekond. Për sa kohë Brukseli më thotë që po shihet sepse është serioz. Për sa kohë kancelaria gjermane më thotë po shihet se është serioz.
Për sa kohë ndërkombëtarët më thonë po e shqyrtojmë sepse është projekt serioz, unë jam i predispozuar të besoj që e kanë bërë sa ekspertëre. Se ta kisha bërë, do të thonin ashtu. Po Aleksandri, këta seriozët që thuti, ai kanë taku këta Aleksandri, jo, më serioz duhet për ta. Po fal Aleksandri, Aleksandri që është gjë Bin Laden apo Miloševiçi? Është ai që po bën implementimin e atij. Unë nuk e di që Aleksandri, Aleksandri ti shkoi për terroristin e coptimit Kosovës të vitin. Aleksandri është terrorist. Alti, tani ai takon nga Macronin edhe që nga i shkatruës e shkatruës e shkatruës e shkatruës në Prishtin kam paracitur dokumentin zyrtar që Fundacioni Soros ka për projektin e coptimit Kosovës. Kaq vla, mbaroj këtu dokument zyrtar. A të them diçka, ta mbaroj diçka një minutë. Në radhë parë, se sa ta marrë, në radhë parë, të marrësh një fakt, apo të marrësh një draft, dhe ta quash atë draft serioz, sepse të thotë Bashkimi Evropian, apo kushdo që të thotë edhe që është serioz, kjo mua nuk duket serioz dhe me, sepse, dhe ta them sepse, po nuk ka, mua nuk duket me një sekundë. Ti ke mendimi të në, nuk po të që e ti, të besoj ti për para kancelarisë Gjervane Ranisë, kjo është që shara. Ne, oke, jo, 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 mua. Ne të balafaqojmë, se ti dhe akini po thoni, ne do balafaqojmë faktet, në emision, më falë një emision. Kuj që mua e buceni? Kuj gjeti, vla? Po pun për ti, kuj gjeti? Por e shqip produktin, o ati, shqip produktin, më shqip produktin. Si tregon emra? Ati, më le më të marrë produktin, po së një sekund. Neve. Draftin, ndërkombëtarët më thonë që është serioz. Asë njëri se ka lexuar draftin. Që ke, më po them, a i ka shkutaj në mbaron këtu. Alti, një sekond, të rojë, jo, një sekund. Lutem se po përshodhe Demalin që është aktivizuar ndërko. Më falë, sa të mbaroj. Êshtë të rakë, gjithë të një ide. Të them sepse nuk më duket serioze, që ta quar serioze, sepse atë traf, çdo që ta jepte nga politikanët, nga kryetarët e qeverisë, sigurisht, që shtetet e bashkimi evropian, pra qeveritarët e tjerë, sigurisht që do ta quajnë serioz, se nuk kanë si ta quajnë jo serioz një draft në kryetari i shtetit shqiptar. Pra jo, normalisht që të quhet serioz, në radhë. Sepse është bashkërënduar me ta. Edhe këtë duhet të themi. Ai shiko, atë nuk e di se kjo është bashkënduar, por si nuk e di një mesazh nga Europa. Po ka shtu të gjithë se nuk është bashkënduar. Inati personal me Ramën e kthevën e një nat. Asu nuk e di se me kë është bashkënduar, asë njëri nuk e di se me kë është bashkënduar. Po unë po të them, më duket draft sepse ka ardhë një kohë, sepse ka ardhë një kohë, kur shteti i Kosovës, ama një minut ta them, ka ardhë një kohë, kur shteti i Kosovës është përballë Shteteve të Bashkuara të Amerikës, është përballë Bashkimit Evropian, është përballë Rusisë, është përballë Kinës, është përballë Serbisë. Pra është përballë gjithë botën e Kosovën është përballë. Dhe në një kohë kur shteti i Kosovës, vëllezërit tanë Kosovë janë përballë të gjithëve, shteti shqiptar nuk ka se si ta ti lej kosovar, pa ti lej vëllezërit tanë kosovar në palë, dhe të Ta dëgjoj Demalin. Po Demalin. Të bëhemi dy të çmendur, jo vetëm një, përballë gjithë botës. Jo, kjo jeni ne humbim nga fejdi problemit me një patriotizëm fortëri që është bëu kaq bajat tash. Kaq bajat, sa që të dhënin veten. Edhe kjo nuk ka me fejdi problemit. Zotri, Kosova de facto nuk është sovraniste. Sepse kënë krimi e saj, kënë marveshët e saj, dhe veri ju ka qenë që me këtë paketën asistari. Pra, zotëri, ti mund kesh të drejt, por nuk kesh të drejt, sepse nuk prish fuqitën dhe apsilat kryon si shtetë, nuk prish balansat e tyre për tre katunet në verit Kosovës. Një. Po që pun kemi ne më të fuqitë e mlave, ne kemi shqipë, kemi prezitë e mlave, fuqitë e mlave, një të si të migjove i 10 minuta. Unë du, vëzitë të kësovë, unë s'ka vëzitë fare që i do. A më bërti, ku i bërte da që bërti, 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 që bërti,
Ju vërë njëri u flerë. Devalia, po. Alban, problemi është të mërmdaki. Ne mund kemi dëshira me e cu Shqiprin dhe i mishë. Dëshira janë gjë tjetër. Do të futës në realitetin politik. Pra, Kosova është kriju nga ndërkën nga shtetet e bashkumet Amerikës, kryesisht, dhe nga Europa. Pra, ndodhi e që në kishë ndodhur për qindra vjetë, kur Serbia ishte e ledhatuara e Amerikës dhe e Europës, erdi një ditë që fati joni mabë, aleatët u bombash dhe shtiru në Kosovën. Se këto që bëjnë trumpetat e folklorizmit dhe patriotizmit e që desi pra dhe, i pamë se që bonë, Kosovare t'i kështë 700.000 vetë për javë, po ta kishe le në Europa me Amerikën po si nuk jetë tu Kosova i shëtë vranë sinqerisme po Kosova tu vranë mërë kënë shqiptarë që janë vranë mërë se po kështë ishin vjenë të në që këra e po kështë ishin vjenë shqiptarë të në bimonë me Amerikën ty po të janë vranë mërë po janë gjakë shqiptarë kanë gjakë gjakë Kosovate Vojga Demalia, ju ludem ikim nga historia dhe merrem me këtë Demalia për të qenë pak më në fokus të kësaj që po flasim. Ti the që për herë të parë ndodhi ajo që dhe kështu është e vërteta që 99 musulmua ajo që gjatë kohës luftës ftohtë kishte qenë e përgëdhelur e perëndimit, Jugosllavia dhe në këtë rast Kosova u çlirua dhe erdhën të gjitha të histori që ne dim nga mbrapa. Tani shqetësimi dhe frustrimi që ka një pjesë po themi e opinionit publik në Shqipëri dhe në Kosovë, është që perëndimi ka filluar dhe po përkëdhel prap Serbin, po përkëdhel prap Vučićin, me shqetësimin që mos ta lënë të shkojë te Rusia, po të rri këtej, dhe të gjitha arancet duhet i paguaj Kosova. Çfarë duhet bëj Albin Kurti në qëfë se situata është kjo? Pra, Alban, perëndimi nuk shep interesin e Kosovës si që shep ti una po që mund kemi dëshira shumë të mëdhaj, ose shqiptarë. Perëndimi shef të ruaj balancat dhe të ruaj konjunkturat e kësaj zone aq më tepër kur ke një luftë në Ukrainë në prag, e ke nuk e ke shumë larg. Dhe në këtë rast, duke e ditë që historikisht, duke e ditë që edhe në lidhjen fetare, dhe në lidhjen slavizmit, ata janë aleat i Rusisë dhe Rusia i kanë shtet, po luajnë atë që kanë luajtur me Titën, pra si kundërvejnë. Saj pjesës se ne dumë, pavarësisht klithma dhe ki apim, sigurisht që Serbia është forca më e madhe të në Balkan. Sigurisht Serbia është ai që mund të rëndisë Balkanin. Sigurisht që është forca më e madhe ekonomike dhe është arake. Është Shqipëria, që është Shqipëria në NATO. Nuk është e vërtet. Dike është Shqipëri në NATO. Është Shqipëria në NATO që mund të marrë votin e durë. Sa me që në din parat, pas zotin. Qa parat, më kam qenë paratu, më, qa parate. Shqipëria është në NATO, mërë, qa Serbije. Që ke gjithë na kemi në NATO, së mund qëndër të Balkanin. Qa Serbije, mërë. Të të gudzoj Serbija, së kushtoj Shqiprin, të sulmoj Shqiprin, të shomi se të përfundoj. Nuk shtrohet kjo histori. Nuk është që të mos ju ndërhy pas taj kolegët. O, Alban, baka mos ju, o, po, të qegoj sa gjo, mërë, Alban. E para, ajo pjesë e veriut Kosovës nuk ka qenë pjesë kur edhe kur Gjermania ka pushtu Shqipërinë. Demalia, mos u fut të kjo pikë se këtu ka debate pa fund dhe janë debate shterë. Ka qenë apo s'ka qenë ajo pjesë Kosova sot... Demalia, të lutem. Kosova sot ka këto kufi që janë. Ku veriu i Kosovës është brënda Republikës Kosovës. Kështu që mos urte debati ka qënë apo s'ka qënë dikur. Po, shumë bukur. Hik nga e debatë se nuk dalim gjikundi. Qëndrojmë këtu të një. Albin Kurti, përse kështë zëtnia, kështë thotë që Albin Kurti e ka gabim, por ama e ka gabim që nuk përni më Albin Kurti. Të shirë, onjë është jetë e ka gabim. Të shirë. Po, kështë kanë sensë kërë forim në të veqe leshen ka pinë dhe dalin për para. Po, dhili me gjokë, se të gati ishte Amerika me Europën, që që shpëtoj Kosova, se në këshin bohin, dhe akë për në trimbat e Shqipërit dhe e për anë këshin anë. Ma të bëjnë të shikotë. O, Alban, që të... Po, të ashtë, problemi është, Alban, që Rama nuk përdo, ne mund të kritikojnë për politikë në mërëshme e mund të bëjmë qëfar dush me Ramën. Po në këtë rastë, Rama nuk përve pronë vetë. Pra, sigurisht ka një koordinim me Europianët dhe është për një dalin që ka dhe shtetën e bashkumet Amerikës. Ta shi, Albin Kurti, për i dhe flakën Kosovës.
se nuk është puna tash, mund të kesh shumë drejt, po në këtë drejt çfar mund të marrësh ti dhe sa mund të marrësh? Dhe ti pa ndihmën e ndërkombëtare, dhe ti nuk je shtet sovran valla, ti kontrollohesh nga nga KFOR-i edhe nga NATO. Çfarë sovraniteti ke ti? Leni këto kongët patriotike që dalin këto me flamë. Okej. Të mes të katëror që të përja. Me atë shri që ka, me atë torë të matimi që ka, me atë mështetje që ka nga. Pra ne duhet njëriju, pra ne është politika. Politika nuk është edhe në një ndeshje sporti, në një taktikë në basë ekipit që kemë për balë. Ne nuk gjumësovim realitetit. Me këngët e me qedeshët, e kemi paku, kemi shku. Problemi është që futën në realitet politikë. Ta shti, do të Europa e do të shtu. Dhe ka një gjë që është thelësore, Alban, asë shqiptarët nuk do të shkënë kun, asë sërbët nuk do të ikin kun. Pra ndaj, ato e shofin zhvillimin e Balkanit si një të tërë. Dhe kjo përmendimin tim duhet të jetë normale, sepse nuk mund shkosh me mira vjetë si palestinezët me izraelitët. Dhe ku i kesë palestinezët? Qartë. Kam jetë sa guatë ka gogja. Dhe Maria, për këthej në studio, edhe jeni të lirë të ndëryni prapë. Flogert edhe Kalita Zdan. Për ta përforcuar këtë që thotë Dhe Maria, Kosovën e kanë bërë shtetë Amerikanët, i kanë ndërtuar shtetin Amerikanët, e kanë shtiruar Amerikanët, i kanë bërë ushtrinë Amerikanët, i kanë bërë financët Amerikanët, i kanë bërë gjitha Amerikanët. Dhe Europianët. Dhe Europianët, pa tjetë, ndërkomtarët. Dhe ajo që më vjen ndërmënd mua dhe nuk e dipse për çdo ngjarje politike në Shqipëri ka përher anekdota shqiptare që e plotësojnë dhe e thonë perfekt, nuk e dipse ndodhë, po ndodhë dhe këtu, ndodhë dhe matan kufirit. Tani, ajo që po ndodhë sot në Kosovë, me Albin Kurtin, e pare herë është rrezikshme që nga ndej po frynë një erë propagande që ne që mendojmë që Albin Kurti e ka gabim, ne jemi tradhtarë. Dhe përçarësit e vërtet janë ata që i frynë kësaj propagande. Nuk ka asnjë ndër ne, të paktën nuk besoj këtu dhe nuk besoj edhe në debatet tjera që jemi kundër Kosovës. Absolutisht jo, ne jemi, nuk jemi dakord me veprimin e Albin Kurtit i cili nuk çon gjë kundi veçse përballë një muri të madh ku do përplasësh kokën dhe nuk do ketë zgjidhje. Dhe për të shpjeguar në fakt çfarë po ndodh sot me Albin Kurtin, na vjen në ndihmë një anekdot dibrane. Mblidhen pleqt nga gjithë Shqipëria për të pleqëruar se deri në çfarë moshe i kemi borx fëmijës. Pra, deri në çfarë moshe ne jemi borxhlind ndaj tyre. Edhe filluan të japin mendime, njëri deri 25 vjeç, tjetri deri 18, derisa të martohet e kështu me radhë. Në fund foli Dibrani, që shquhet për atë mprehtësinë e vet, dhe tha, fëmijës tha, i kemi borx gjersa të na thot i kor bab se di vet. Tani, ajo që po ndodh sot është që kjo foshnja e vogël, ky fëmia që quhet Kosovë, që ka në krye Albin Kurtin, i ka thënë babës, amerikanëve dhe europianëve, i ikni se di vet. Dhe në momentin kur në bërja të që bëri vuqë që duke i marë tre policët duke i arëmbyrë, filloj të thrasi sërish o baba eja se po më ngacmon kjo djarë. Pra, Kosova nuk është akoma a i fëmija i cili i ka gjunjët aqë të fort dhe mëndin aqë të mpret sa ta përbaloj vetë. Dhe përsa ko nuk e ka këtë fuqi dhe dukshëm nuk e ka këtë fuqi dhe nuk e ka këtë fuqi dhe po turprohet nga Aleksandr Vučić dhe ne po e ndimojmë në këtë turprim duke u përçarë dhe duke u zërë me njëri tjetrin vetëm se duam të jemi i thartë Albin Kurtit, kjo është dëmi më i madh që po i bëhet Kosovës. Kosova është kërthi, po, jam dakord. Kosova është kërthi, po. Albin Kurti po thillet ta mënë si një feodo katunar marxist. Jo, për te e saj, Albin Kurtit, edhe të patriotët, Albin Kurtit mund t'i funksionohet edhe 5 vjetë, edhe 10 vjetë. Edhe dini, edhe knodin e kongë patriotike, të e keni mështë. Albin Kurtit mund t'i funksionohet edhe 5 vjetë, edhe 10 vjetë kjo propagandë. Ju lutëm, Albin Kurtit mund t'i funksionohet edhe 5 vjetë, edhe 10 vjetë kjo propagandë, por në finale kjo nuk është anë e durë e historisë. Dhe nuk e ndimon për Kosovë. Ndarja nga babaj në këtë mund të vëndën do ishte fatale për Kosovë. O nuk jemi të gazit në përbukë. A kam që një sekonë, Asga. Kem që qka që të vitë. Një sekonë. Një kasatorë në burë. O zotri, pse me ndonë në shumë, o zotri? Qita,
Ore, shqiptarët gjithë me qeleshe e me qiteli, bojnë gjithë, e zaftojnë gjithë botën. A kuptoj, jenë delirantë, jenë të smurë. O, Demalia, a je dakord me, me Dibranët apo jo? Ej, le më qatë të bëj pyetje në të Dibranët. Pse me ndonë në shumë, zëtë? Pse me ndonë në shumë? Të tja për një qka. Si e nisi luftën Amerikanë Kosovë? Si e nisi luftën të pysën të mërë zëtërin nga studio? Si e nisi luftën Amerikanë Kosovë? Përse e nisi luftën Amerikanë Kosovë? Ore, unë duhet, unë di rezultatin. Rezultatin e saj lufte ishte shteti dytë shqiptar në Ballkan dhe çlirimi i Kosovës. Nuk dua t'ja di fare pse e nisi si e nisi. A ka pyet, po jam, po jo, po ti s'di si e nisi, unë po t'pys. Kush ishte Centili? Nuk do të bëj histori, unë them konkluzionin. Sot kemi shtetin e Kosovës, në larg tundrave serbe, për merit të SBA-ve që vendosi të hyjë. Ka hyrë për interesat e saj, nuk më duhet fare. O zotëri, u po të bëj pyetje. Si një kush u bën Gentili për luftën, nisjen e luftës në Kosovë? Nuk më duhet, më zotëri, fare po ta them. Ai di apo se ti, po bëj pyetje, ti tash nuk do të bëj pyetje. Nuk duhet përfundimi mua, mo. A do ta them? Jo, nuk duhet të di fare. Lufta, mos kishte nisur lufta UÇK-s, lufta guerrilla e UÇK-s, që të nisë konflikti midis serbisë. Nuk di. Jo, më ishin fitar. A do të dish ndonjë diçka tjetër? Jo, Albana, pak histori të kanë ndosur. Po s'ka nevojë për histori. Po s'ka nevojë për histori. Po ti zemu këtë se si Amerika e ka shtyrë UÇK-n të rrisin numrat e ushtarëve që të ndryhyjnë të mandinë. Ço do thotë ky zot? Që nga 5.000 u kërën 50.000 fiktivisht. Zotëri, zotëri nuk është lukta të këtë politika e Ibrahim Rugotës që të shonë si mëjë ma. Ok, mirë, mirë, mirë. Por një sekundë, një sekundë. Një sekundë, një sekundë. Demalia. Ok, nëjse, Adin Kurti nuk ka qenë as të ushtarë. Doj të filmë në studio bisedë dhe vazhdojmë prapa të pastaj. Një sekundë të mbyllë. Me gjithë botën, me politikën e politikës dhe me politikën e gjithë rezistentës paqësore. Dhe ishte njeriu më i mirëpritur në Washington. Po të ishte për UÇK-n, skandalet ndodhën sepse ndodhën situata tjera dhe nuk donte që t'i ndodhte Bosnia në Kosovë. Po lene sot ky, shkrimtar të Kosovës i pamë erdhën Tiranë kur filloi lufta mirë, i kishte ke Rodneri gjithë këto komandantët, që pastaj u turrën edhe morën prona e toka e fabrika si partizan 45 në Shqipëri, pra ti themi gjona se çan. Edhe kjo është e vërtetë fakti. Ishte një moment politik shumë i përshtatshëm që na erdhi fati. Okej, okej. Nuk kam diçka jo analizë. Hajde të mos e zim historinë dorën. Të lutem. Një sekondë. E mbyllla, një sekond. Një sekond ta mbyll. Okej. E përmenda këtë shkakun e kush e nisi luftën UÇK, sepse të huaj gjithmonë nuk duan konflikt. Të huaj duan paqe. Asnjëherë nuk do të bëjmë huaj ty në krah kur ti nuk lëviz për veten tate. Edhe unë e thash me këtë kuptim që ka ardhur koha që mbase ky status i quo që ne mbajmë që yes man çdo gjatë çdo kohë të ndryshoj, ta kërkojmë dhe ne se mbase në qoftë se lëvizim ne, atëherë edhe ta huaj do na prokrahin ne se sa bish kë bukur. Edhe tani bukur po ne. Në këtë lloj kuptimi Albin Kurti është duke vepruar drejt, që po i reziston Shtetet Bashkuara dhe Bashkimi Evropian. Ai po vepron duke mos vepruar. Albini apo Rama që është kundra Albinit, se po e morën vesh. Apo Albini që ka bërë, në të në si gjëndër kompare. Dëgjova me shumë vëmendje, me që të parafoles, dhe i thamë Zotit Demalia që unë vend nga Malësia Gjakovës, e cila ka qenë kryqitet i luftës dhe i paqës. Pa diskutim, pa asë një loj hiperbole. Mos në fund lëkat, pa i zotë zane e kam do në originën, mos në fund lëkat. Jo, jo. Po të argumentoj. Po të dëgjova të një. Po të dëgjova të një. Politika lokaliste është politikë e popullë e primitikë. Po të dëgjova të një. Po të dëgjova të një. Dakor, dakor, tash. Nuk është politikë lokaliste, por e njëf luftën nga afër. Thatë nuk kanë luftuar. Po pra thatë nuk kanë luftuar. 10.000 djemë e vajza, burra e gra kanë dhënë jetën për liri e pavarësinë në Kosovë. Dakor? Po. Edhe do e qirojshin Kosovën. Zotri, e kanë marrë pushken, e kanë dhënë jetën. Gjen me shtrej. Sigurisht, po nuk e shkruan dot. Nuk e shkruan dot. Zotri, o zotri, do me dëgjosh të dëgjova me shumë vëmendje. Pra, e kanë dhënë jetën, kanë sakrifikuar për familjen, për lirin. Dhe UÇK-ja e mbështetur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Alianca Euroatlantike realizoi endrën shekullore të çlirimit të Kosovës. Tash ja
flasim, flasim, nuk dojte me shkru, në shkru rambullet mërë zotri. Do me dhe gjoshtë të dëgjova. Do kthehemi në realitet apo do flasim për historinë? Jo, jo, po ishte pa e thënë historinë. Po mirë, pra e the. Pa e thënë historinë, o zotri. Pa e thënë historinë? Po pra, po, nuk i marrin kapitujt me radhë. Kapitujt do t'i marrësh me radhë, zotri. Lufta UÇK-s. At kapitujt do t'i marrësh me, da kapitujt do t'i marrësh me radhë. Lufta UÇK-s ka qenë. Po të bëj një pyetje thjesht. Mos ishte ndërhyrja e shteteve bashkuame, shironte vetë zotri. Ora zotri. Po të më përgjigj. Ora zotri. Ndërhyrja bombardimit të shteteve bashkuame. Nuk jemi amerikanë, po dëgjoj ora zotri. Ora zotri. Dëgjojmë se nuk jemi amerikanë. Jo, më përgjigj po se jo. Po dëgjojmë tani. Po dëgjojmë tani. Po dëgjojmë tani. Dëgjojmë bra. Generali Holbrook, buldazer i Ballkanit, njohu, certifikoi ndërkombëtarisht UÇK-n e lavdishme. Në odat e Unikut, në odën e Met Shalës, me që janë që do këshme detaje, në shtetet e bashkuarët Amerikës, falle, kjo, kjo shbën luftën e Amerikanëve tani, se po na çudis një fare më burë. Po jo, më jo. Shbën luftën e Amerikanëve, fakti që kanë tëftu që këtë. Zotri. Ora, bën të qëgjërimi pa bombat e NATO-s? Nuk u bën të pra. Po ka që më përrojë, ka dhënë faqe tjetër, se po bëjmë histori me ota të një këtë. Jo, mërë zotëri, ju thatë nuk kanë luftu u fare Kosovarë. Kush tha, më, kush tha? Po jo, më, kush tha? Jo, jo, një sekundë, një sekundë. Në sekundë, nuk është të tjetër. Jo, sa është të tjetër. Në UÇK, po prijapa të ta se mund, e thot vetë NATO-ja. NATO i ka thënë UÇK-s që ti këtë 5.000 ushtarë që ke, duhet mi bësh 50.000 me letra, që unë të ke mundësi të ndryhyj, se me 5.000 që është një qetë terroriste atje, me 50.000 që është ushtri qëllimtare, dhe është bërë lista me 50.000 dhe kanë ardhë bombat pastaj mbi Beograd. Tani do ta themi historinë ta marrë apo do të tallemi? Patjetër, edhe një shqiptar i Kosovës që është vrar, është gjak dëshmori dhe duhet respektuar. Po kjo nuk shbën vërtet ata në Kosovë. Zotëri, po na flet për histori ai tjetri nga Amerika tani. Kemi hyr, kemi hyr. Po ka shtu për histori, do të them. Doran. Azgar, ju lutem. Doni Kalevinski të marrë me. Tani, o, ju lutem. Kta kemi hyr, kemi kontrollin, vetë Maria po të kontrollojmë kontratën amerikan. U përmash një sekond, Azgar, që të vëmë rregull që të mos zgjatemi kohë dhe mos fikim në përthekra. Jo, mos zgjatemi kohë. Atëre, më dëgjoj pak. Kemi përmendur Ibrahim Rugovën, kontributi i jashtëzakonshëm ai dhe LDK-ja për Kosovën. Kemi përmendur UÇK-n. Kontribut Kemi përmendur, o, Demania, të lutem se duhet të mbyll këtë gjëra se nuk kemi kohë të konsumojmë gjatë gjithë emisionit. Kemi përmendur UÇK-n, kontributi i jashtëzakonshëm heroik për Kosovën. Patjetër. Kemi përmendur Shtetet Bashkuara dhe NATO-n, të cilat ishin vendimtare për çlirimin e Kosovës dhe krijimin e këtij shteti. Ktu pik, mbyllet tani. Ktu nuk ka më diskutime tani. Kush nuk është kundër për të flasim? A mund të flasim për atë se cili është pozicioni i Kosovës sot në nëveqin Albin Kurti të kaq duar? Kush e tha? Kush e tha? Kthehemi këtu. Po kthehemi kush e tha ti? Zotri kush e tha ti nuk ta ka një vunatë. Zotri a thot ju jeni anti-amerikan, anti-NATO. Tani, thejmë të pozicionin Kosovë sot, ka qëmë zëndri, se nga i të shumë një shumë gjo. Kosova është qliruar me 12 qëshor të vitit 1999. Me 9 qëshor është nënshkruar marrëveshja Kumanovës. Dhe kanë hyrë forcat e leatet NATO-s dhe UÇK-ja. Shumë mirë. Sot, kemi 3 policë të arrestuar, të kapën peng, të kitë napuar. Të lutëm, të marë peng lire këtë kidnapimin se e kemi shpërfytyruar gjuhën Shqipe. Kidnapim. Po lemële, iku kjo më betë. Po jemë të shqipë. Bravo. Po jo gjuhën, jeni bërë të gjuhën Shqipe. Kidnapim. Dhe tani ende është e pa qartë. Vučići që njënë, thot janë arrestuar në brendësi të teritorit Serbisë. Albin Kurti thot jo, nuk janë arrestuar, janë arrestuar në territorin e Kosovës. Pra tani, çështja është shkëjtë thjesht. Ka drejt Albini, shnet. Albini tha, unë ushtrova sovranitetin tim, të shtetit tim, bëra zgjedhjet, u futa në Mitrovicë. Tani, pyetja lind, a e ka ushtruar sovranitetin, sepse ja kanë marrë policët? Sigurisht jo. Tani ka dy rrugë, dhe me u zgjidh probleme i Mitrovicës me forcë, me ushtri dhe me polici, dhe me dialog,
me ushtri dhe me polici, nuk e zgjidh dot Albini. Atër duhet ta zgjidh me dialog. Dhe dialogun kush më i udhëheq tani? Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse edhe Lajçaku, edhe Borrelli kanë ndështuar. Lajçaku do të shkojë në Amerikë, në Washington. Pra, kjo është ajo që duhet të theksohet sot, që bisedimet në terren po i udhëhecin Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nëse ju kujtohet, njëri nga çliruesit e Kosovës, zoti Ramush Haradinaj, që ka bërë një betejë të stërgjatur në Hagë, 8 vite, dhe ka triumfuar ndaj akuzave të Serbisë, pati kërkuar atëherë që bisedimet i udhëheqë Amerika. Pra është kjo Amerikë. Pra por i kthehet Amerika në udhëheqjet bisedimeve. Në udhëheqjet bisedimeve. Kjo është e reja, po thua ti. Kjo është e reja, e para. E dyta, është Amerika në Mitrovicë të Veriut. Kanë ikur ushtarë tjerë të KFOR-it, janë Amerikanët dhe Turqit. Kjo është e rëndësishme tjetra që garancia e Mitrovicës është nga Shtetet e Bashkuara. Tani çfarë po ndodh? Albini po luan si viktim, Vučići po luan si hero. Vučići thot nuk e dorëzoi Mitrovicën, Albini thot po ma marrin Mitrovicën. Të dy duan që të justifikohen para popullit vet, që s'patim çfarë më bë. Tani Albini thot dua model kroat, Vučići thot dua model serbska. Tani, ata e kanë pranuar marrëveshjen e orit, të dy. E kanë pranuar edhe modelin franco-gjerman. Dhe tani, po ikin, po bëjnë rotullime kot për të mos e hedhur firmën. Po nuk kanë nga shkojnë ata pa e hedhur firmën. Pra, gjithë kjo histori në fund fare do përfundoj me marrëveshje, po thua. Gjithë kjo histori në fund fare do të përfundoj me marrëveshje. Me, Vučići, do me dobi për Kosovën apo me dëm për Kosovën? Po, në këtë situatë që jemi. Sa të kesh Shtetet e Bashkuara të Amerikës në krah, skepse me, e mendue humjen. Ti nuk e mban dot atë. A e tham gjë tani, që po të bësisht e Amerika, qartë. Po të bësisht e Amerika, as po as, duke refuzuar çdo lloj drafti o Afgan? Shiko. Ai draftin se ka parë njëherë. Por ai duhet të çojë draft vet, Albin Kurti. Albin Kurti s'ka fal. Pika e parë e marrëveshjes ka qenë për t'u firmos marrëveshje për të pagjeturit. E ka firmosur Vučić, e ka firmosur Kurti. Një indor. E dyta që duhet ta bënte Kurti ishte të çonte draft po, draft statutin. Nuk e ka dërguar. Albin Kurti mund të ketë drejtë që nuk duhet ketë asociacion, po dalin dhe ta thotë, jo atje ju thot amerikanë dhe jam dakord dhe këtej të bëj manovra nëpër kufi. Albin Kurti, kaq për tani. Albin Kurti. Se dëmton Kosovën, se vet Albin Kurti shkon në Suedi te gruaja. Albin Kurti, Albin Kurti ka deklaruar se më kanë marrë peng për litë. Po ka ndodhur pas pilafit ajo Afgan. Duhet çonte draft statuti, nuk e ka dërguar Afgan. Tu e ka shkelur marrëveshjen Albin Kurti. Draft statuti është më vëlla. Është modeli. Nuk e ka dërguar. Është modeli franco-gjerman që do vihet përpara, më zotri e kanë pranuar. Duhet ta dërgoj ky, më zotri, nuk ka model ky, duhet ta dërgoj ky. Tani, pse e ke lexuar marrëveshjen në pika 4? Pse kam shpresën? E besoj përsëritë Amerika. Në vitin 1974 Nixoni ja ka ble autonomin Titës. Autonomin e Kosovës. E Kosovës. Atëherë Kosova quaj Kosovë dhe Metohi. Dhe i është hequr fjala Metohi nga Nixoni. Dhe është kthyer përsëri në vitin 1989. Dhe ta kuptojmë çfarë do të thotë Metohi. Pron kishash. Metohi quaj Rafshi Dukagjinit dhe për shkak të kishave ortodokse, bizantine, që janë ndërtuar në Kosovë, këtë emërtim do t'i vinin. Dhe tani, ajo që është rrezikshme, është Komësia Kosovare. Është e rrezikshme sa vetë ose sa qoni, që mbështetet nga disa intelektual. Pra, kush është Komësia Kosovare? Nga ke ardhur, sepse kemi të trajtuar dhe herë tjetër, nga pikpamja filozofike, kombe të futen, kombe dinastike, kombe etnokulturore e kombe politike. Ne shqiptarët futim të kombet etnokulturore. Serbët dhe greket nuk futen as të dinastiket, as të kulturoret, as të politiket. Janë kombe artificiale e fetare. Dhe çfarë betejë bajnë ata me ty? Me historinë, me kulturën, duhet të marrin gjitha. Dhe tani, ose si çaqoni, çfarë ka? Ta shërë edhe këtë moment. Nuk janë vetëm 4 komunat e Veriut të Kosovës, janë të Mitrovica. Për shembull, Leposaviçi, Albani ka quhet në lashtësi. Dhe Mitrovica është një nga qytetet më të lashta të këtij rajonit. Është pikpreja Ilirë Dardane. Dhe ka qenë garanci, aty ka qenë baza
Dardane e Romakve dhe Bizantinëve pra, dendit prej tani, ku du me dalë. Në Kosovë janë zhvilluar kryengritet më të fuqishme të kohrave dhe kuvendet më të fuqishme që i kanë sjellë pavarësinë e Shqipërisë. Që nga lidhja shqiptare e presidentit, që nga kuvendi i Unikut që ka hartuar platformën e përgjithshme. Tani, problemi i Kosovës është problem panshqiptar. Ajo që kanë dëshuar këtë ditë është se Albini dhe politikanët e Kosovës tanë mos merret askush me Kosovën vetëm ne. Mirë po, betejën e Kosovës, ku përgjigjen qindra të kemë vajza nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia, Malizi dhe dhanjetën. Tashi, pse bajnë betejë, pse është shqetësimi tani i ose Çaçonit? Janë 6 komuna në Kosovë. Është Novoberda, Aparsan. Po po ti numëroj më fundit. Pse janë ato komuna pra? Janë mbi rënoja e Kishës së shekullit 13. Është Gračanica në Prishtinë, është Terpca në Ferizaj në Brezovic, është Klokoti në zemër të Karadakut në Viti, është Parteshi dhe Rani Lungu në Gjilan. E trajtuam herën e parë për shqetësimin që pse të mos ketë dhe draft për Luginën e Preshevës, këtu kemi zonë tampon, Parteshin dhe Rani Lungun, se ata kanë parashikuar se çfarë do të ndodhë. Pra, tash ky shqetësimi është në i modelit serbska apo i modelit krat. Tani ka dhe modele tjera, kanë thënë sot, përfaqësuesit të bashkimit të organ, pra kanë bërë lëshime. Dhe tani shqetësimi që kishin edhe Borrelli edhe Lajçaku është se s'po i dalin dot matan vetëm, po shkojnë në Shtetet e Bashkuara. Dhe Shtetet e Bashkuara kanë marrë dorë këtë situatë. Dhe Shtetet e Bashkuara e shpëtojnë ndarjen nga veriu Kosovës, sepse me këtë situatë që ishte krijuar para disa javëve, Vučići po lunte për Kurtin, Kurti po lunte për Vučićin. Por, çfarë ndodhi? Ftyra e Vučićit doli zbuluar. Ka luajt me karrikën e Kinës, tashin doli për qartë. Dhe Bruxelles vetë Moskës. Okay. Dhe metet ai Vučić gjë. Por çfarë do të ndodh, edhe Vučići vet po bie. Po, pra pushteti vet, tani, por okay. Teza ime, Gojaj. Teza ime që është bërë virale në Kosovë, 180.000 shikime ka shkuar deri tani. Pretendimi im se këtu kemi të bëjmë një teatër. Që mua me emocionalisht më ka shkaktuar shqetësime shumë më dha nervash, historia se si Edi Rama, Albin Kurti dhe Vučić ja tre fitimtar të mëdhej kësa historie dhe viktima e vetë më është populli shqiptar. Ne kemi të bëjmë një teatrë që nuk fillon sot, fillon 2018, që është plani për coptimin e Kosovës në përmjet këti projektit prezentuar nga Fundacioni Soros në vitin 2018, mos më ndërhyrë njëri të që se keni folë, mlet flasë dhe untësh. Kjo është Center for Euro-Atlantic Studies, CEAS. Kjo ka qenë bashkë me Fundacionin Soros në Jugoslavi, më falë në Serbi, që ka nëzirë edhe ashtagu, kjo është dokumenti. Kjo ka qenë programi për coptimin e Kosovës, ku ishin tre aktorë, Thaçi, Rama dhe Vučić. Dhe Alex Soros ishte regjizori i teatri. Dështoi akti parë në vitin 2018-2019 dhe u ndërtua një program i ri, dështoi mbi të gjitha dhe Bolton në atë kohë, që donte dhe u përzudhe nga kabineti Trump në atë kohë, dhe u bë një marrëveshje re që rrëzoi komplet parën dhe diskreditoi. Në momentin që ra Trumpi erdhi Bideni, Sorosi riaktivizoi një skem tre. Dhe skema e re, akti vazhdoi çështi po të mbaroi herën. Akti 2 i teatrit, akti 2 i teatrit që vazhdon po coptimi i Kosovës, ka tre aktorë të rinj, që dy janë të vjetër, një është i ri, që është Albin Kurti. Ky projekt që kanë këta është për coptimin e Kosovës. Si realizohet coptimi i Kosovës? Në fillim do të mbushim mendjen ndërkombëtarëve se nëse në 2018-ën këta e bën që shqiptarët dhe serbët e gjejnë gjuhën për të coptuar dhe për të shkëmbyer gjëra territorit, në vitin 2020 nuk mund të dalin dot me këtë tezë sepse gjithë bota reagoi dhe e bllokoi këtë proces dhe dolën me tezën e re, shqiptarët dhe serbët nuk bashkëtojnë dot bashkë. Ka dështuar Republika e Kosovës që të jetë një republik edhe për serb dhe për shqiptar, dhe i vetmi aktor që mund ta luante këtë teatr është një njerëz që ka dalë nga burgjet serbe në 2000-2000-ishin nga Serbia, që i çoshin kamerat dhe në Obor, edhe Libramburg, edhe kamera kur doli nga dera e burgut, të cilët e prodhuan një njerëz që të tjerët i vrisin këtë enzorën në televizor. Dhe nga viti 2004 që unë kam ndjekur këtë person dhe që kam një jetë që majt një qendrim pa lëvizshëm ndaj njeriu, ky njeriu është një promocion i networkut Soros, është një diversant i Serbisë, dhe siç kam thënë për Lulbashën, që është diversant i Sorosit, ky është një diversant i Serbisë që ka në plan të realizojë aktin e dytë të këtij teatri të Sorosit, sepse Soros ka një marrëveshje me Serbinë që në vitin 2016. Që Sorosit kapi Beogradit, një nga kryeqytetet më me
nesh në networket ndërkombëtare të botës bipolare, që nga koha e Titos dhe Jugoslavis, i duhet të çoj prik një copë të Kosovës, që të pranohet atje. Dhe ne jemi sot për balë një teatri që unë acarohem kur shoh Edi Ramë, që del burri mirë, i cili ka quar një draft statut të shkruar nga ekspert të panjohur nga më të mirët në botë, ndërkohë që qeveria shqiptare nuk ka asnjë dokument tenderi për të paguar ekspert, por ndërkohë kemi në të njëjtën kohë me draftin takimet e Albin Kurtit, Edi Ramës me Alex Sorosin që janë paralele dhe kemi vizita të gjithë personaliteteve kryesore të Kosovës, që nga Albin Kurti, që nga LDK-ja, që nga PDK-ja, që kanë takuar Alex Sorosin brenda një muaji. Të gjithë janë përqafuar dhe janë, për, si thosh, kanë shpërur gjithë dashurinë e madhe që kanë me njëri tjetrin. Në këtë situatë, unë jam me një dhimbje shumë të madhe, kur shoh Albin Kurtin fitimtar të madh, që gënjen popullin e Kosovës sikur po reziston, në fakt ka prodhuar gjithë incidentet që janë dashur serbit, po duke filluar nga 31 korriku fillojnë ngjarjet, 2022, kur në ditën që të gjithë po ikin me pushime, ja shtetit, ai llogariti që të prodhoi ngjarjen që po ndodh sot, sepse sot ne s'po shohim asgjë të re. Kjo ka filluar ditën e katargave, evoloi me nxjerrjen e serbëve nga komunat për ta bërë asociacionin se thosht të paqeverisur nga një sistem republikan i Kosovës që është bashkëtesa e serbëve me shqiptarët, dhe ne të gjitha këto që shohim janë të gjitha teatro. Dhe për ta mbyllur këtë gjë që Vučić deli fituar në Serbi dhe këtë hetim, do ju kujtoj vetëm detaj. Ata tre policët e Kosovës. Çfarë donin në kufi të Kosovës, ishin kufi të Kosovës. Kishin vajtë në operacion kundër zonës së trafikut të kontrabandës. Një pik pra Albini si gjeti ditën, pra Albini gjeti ditën. Dhe unë për ta mbyllur them, Albini gjeti ditën, siç e gjeti dhën 31 korrik, pikërisht për të çuar tre policë armatosur me Kalashnikov për të ndaluar kontrabandën e serbëve në veri të Kosovës. Pikërisht e gjeti ditën, ditën e durë që i duhej Vučićit. Faleminderit. Okay, mirë. Kalojmë në publicitet sepse u zgjatëm shumë dhe do kalojmë në pjesën e dytë. Do flasim për partinë tënde pas pak. S'mle ta mbyll mendimin e pjesës kosovare pse është shumë e rrezikshme dhe në këtë betejë që bëhet pse është shumë e rrezikshme dhe pse duhet godit. S'mle ta mbylli, po do flasim prapë. Nuk e përfundojmë sot këtë bisedë. Me tre do fjalësh do ta mbyllja, po s'mle më ndu, të shtatë them. Kalojmë publicitet, rikthehemi pas pak, do flasim për Partinë Demokratike dhe zhvillimet aty. Publicitet. Kur na ndaj një muaj e pak ditë nga data 29 korrik, dita e zhvillimit të zgjedhjeve brenda Partisë Demokratike për kryetarin e ri, Partia Demokratike ka përcaktuar 12 kritere që duhet të plotësojnë kandidatët që pritet të garojnë, lidhur me angazhimin politik në parti, integritetin moral dhe aftësisë organizative. Nesër do të mlidhet Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike, siç edhe ishte paralajmëruar, për verifikimin e listës së anëtarëve të këshillit, si dhe të zgjedhësve që do të votojnë për kreun e ri. Por pas mbledhjes me grupin parlamentar, Gazmend Bardhi deklaroi se mbledhja që pritet të mbahet ditën e nesërme është ilegjitime dhe e papranueshme, duke njoftuar bojkotimin e Këshillit Kombëtar nga 17 anëtarë të grupit parlamentar. Bardhi tha se po veprohet për interesin personal të disa individëve, duke nënkuptuar edhe Lulzim Bashën. Të njëjtën u deklarua mbledhja e Këshillit Kombëtar në datë 20. E përshëndeta më një herë dhe shpreha mbështetjen e plot për këtë vendim, por në fakt nuk isha njohur për mbajtjen konkrete të tij. Pasi u njoha zyrtarisht dje me vendimin, jam tu për të deklaruar me përgjegjësi të plot se vendimi bie ndesh me statutin e Partisë Demokratike dhe me vetë vendimet e Këshillit Kombëtar të PD-s. Vendimi i kryesisë ja heq kompetencat e sekretarit përgjithshëm dhe të sekretariatit të Këshillit Kombëtar, duke ja kaluar atë zyrtarve që nuk kanë asnjë përgjegjësi për organizimin e partisë apo për organizimin e mbledhjes së Këshillit Kombëtar. Pas konsultimit me kolegët brenda grupit parlamentar, 17 anëtarë të grupit parlamentar të Partisë Demokratike vendosën mos pjesëmarrjen në mbledhjen e nesërme të organizuar në kundërshtim flagrant
me statutin e partisë. Ky skenar sipas tij është i ngjashëm me proceset që dikur zhvillonin Berisha dhe Basha, ndërsa i pyetur nëse do ta njohë kryetarin e ri të dalë nga zgjedhjet e 29 korrikut, edhe në rast se ai do të jetë Lulzim Basha, Bardhi preferoi të mos përgjigjej. Nuk kam hezituar i sa të përmend kriminalët më të rrezikshëm në Shqipëri. Nuk kam asnjë problem të përmend emrin e zotit Basha, aq më tepër që kam qenë një prej bashkëpunëtorëve të tij më të afër. Nëse do të mendonin për interesin ton personal apo për interesin e individëve të caktuar, do të kishim mbajtur një pozicion që na jepte një reati personale. Ndërkohë që mbyllnim syt tek Partia Demokratike shkonte drejt greminës dhe shkatrimit përfundimtar, një proces i cili nuk ndjek rregullat e statutit që siguron bashkëtesën në parti, pa diskutim që është interes personal i një apo më shumë individëve. Unë bëj pjesë në kategorinë e politikanëve që nuk kanë patur frikë përsërisë të përmend me emër dhe mbiemër çdo kriminal. Në mbledhjen e mbajtur gjatë ditës së sotme, midis 12 deputetëve të pranishëm, vihej re mungesa e deputetes Jorida Tabaku, e cila dha dorëheqjen si nën kryetare e partisë dhe antare e kryesisë pas përplasjeve në një nga mbledhjet e fundit. Praktikisht, Partia Demokratike është ndarë në tre grupe rivale të dukshme, grupi i rithemelimit të Sali Berishës dhe dy grupime të reja brenda PD zyrtare, i Lulzim Bashës dhe Gazmend Bardhit. Kjo përçarje e thellë ka shkaktuar edhe një shpërbërje të grupit parlamentar, duke e thelluar edhe më shumë krizën brenda kësaj partie. Mirë, jemi rikthyer për të folur për Partinë Demokratike, Azgan. Duket se gjërat prap nuk ecin mirë, megjithëse ju shpallët që do bëni zgjedhjet dhe normalisht ky është momenti kur Partia Demokratike do të fillonte edhe ringritjen e saj. Por po shikojmë, një pjesë e deputetëve nuk do të marrin pjesë nesër në mbledhjen e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, ndërkohë që ka përplasje të forta midis një figure e cila ka qenë në front të parë në betejën midis Partisë Demokratike zyrtare dhe asaj që ju e quani fryma berishiste në parti, i cili tani duket se është kthyer kundër pjesës tjetër të Partisë Demokratike, që është Gazmend Bardhi. Po pra pas 14 majit, Partia Demokratike ka mbledhur kolegjin e kryetarëve, ka mbledhur edhe kryesinë, ka bërë një analizë, mbledhje maraton, shumë të gjata, dhe ka dalë me disa vendime. Dhe vendimi i fundit është thirrja e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, që është nesër, në orën 12, e me këtë rast u bëi thirrje gjithë anëtarëve të Këshillit Kombëtar, deputetëve të Partisë Demokratike, të jenë pjesë e mbledhjes, mos të vetë përjashtohen për shkak të sulmit Bardhit, Bardhit të hipotekuar tashmë. Si hipotekuar? Hipotekuar, pra Bardhi tani tregoi se është i hipotekuar, sepse Bardhi tha ta thrasim Këshillin Kombëtar, sepse është shkelje statutore. Bardhi ka shkel vetë statutin. Që në momentin që është zgjedhur kryetar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Bardhi është automatikisht nën kryetari i Partisë Demokratike. Nuk është më sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike. Dhe këto, ja kom thënë Bardhit në mbledhjen e kolegjit kryetarëve, e do t'ja thoja edhe nesër nëse vjen, Bardhi ka mbledh grupin parlamentar të Partisë Demokratike për të hartuar platformën e Partisë Demokratike, ka bërë puç statutor të metur në tentativë. Në neni 28 i statutit e qartëson sakt grupi parlamentar i Partisë Demokratike zbaton platformën e Partisë Demokratike të Shqipërisë. Qartë. Platformën politike vetëm më harcioj një gjë. E para punës, kush e ka hipotekuar Bardhin? Dhe e dyta e punës, po e pranojmë që Bardhi është, le të themi, në pozicionin jo të dur, jo të drejt, po e pranojmë këtë në lidhje me atë se si duhet të veprojë më tej Partia Demokratike në bazë të gjitha vendimeve që ju keni marrë. Pyetja është çfarë pasoja ka e gjitha kjo? Vazhdon një çarje më tejshme e grupit parlamentar dhe Partisë Demokratike Zyrtare? Të tre. Gazmend Bardhi ka insistuar, ka bajtur një qëndrim konsistent që Partia Demokratike të mos kandidojë me 61 kandidatë. Sepse i kishte dhënë fjalën Edi Palokës. Ka patur disa muaj bisedime me zotin Paloka në emër të bashkimit të Partisë Demokratike. E ka bërë publike zoti Paloka. U murën vesh
ram në ujdi, që PD-ja të mos kandidoj, vetëm për këshillat, që të ndimoj kandidatet e koalicionit bashkëfitojmë. Dhe pavarësisht vendimit të kolegjit të kryetarëve, që ishte unik, që do të kandidoj me 61 zonat elektorale, dhe ishte në gatshëm gjithë kryetarët e degve të Partisë Demokratike Shqipërisë, në kryesi, pastaj u ndryshua ky qendrim dhe ju kërkua degëve që të marrin qendrim. Qartë janë gjitha këto, po efektet cilat janë? Efektet gjithmonë më tepër po zvogëlohet Partia Demokratike. A më pyetë për zotin Bardhi? Për hipotekimin, qartë. A më pyetë për zotin Bardhi? Tani efekt. Zoti Bardhi tha, nuk do kandidojmë as në Tiranë. Kryesia mori vendim politik. Po, pra. Do kandidojmë në Tiranë. Bardhi shkeli vendimin politik, se nuk mbështeti kandidatin e Partisë Demokratike, së bashku me zonën Tabaku. Të gjitha çata. Shkeli vendimin politik e shkoi në Bushat dhe mbështeti kandidatin tjetër. Nuk shkoi në asnjë vend të 14 kandidatëve të Partisë Demokratike të Shqipërisë për të mbështetur kandidatët. Ja tham dhe në sy, dhe në kryesi, dhe në kolegjë kryetarëve, zotëris, ke bërë një mesazh, një telefon, thjesht si jeni. Tani Bardhi tha, unë jam sekretari i përgjithshëm dhe bëj atë që dua unë. Ne për feudale kishim zotin Berisha. Dhe me shkuti Berisha nuk ka nevojë me na çu Bardhi. Ne Berisha në njohim para Bardhit. S'kishe nevojë Bardhi të bënte negociata fare, është i vonshëm Bardhi në Partinë Demokratike. Nuk kishte nevojë për asnjë negociat me e bashku partinë, se bëj dhimbse të partia. Berishës i duhej vula. Nuk i duhesh as Bardhi, as Tabaku, as një deputet. Po e dëmton ndërkohë Partinë Demokratike? Po sigurisht, misioni i tyre për ta dëmtuar është. Po po e dëmton, po e arrin apo jo? Por Partia Demokratike ka marrë vendim politik, ka shpall zgjedhjet në parti me datën 29 korrik do të jenë zgjedhjet për kryetarin e Partisë Demokratike, pavarësisht përpjekjeve për ta penguar zgjedhjen e kryetarit sepse s'ka parti, zot shtëpie, nuk ka shtëpi pa zot shtëpie, zotëri. Ata kërkonin që shkonim ne në bazë, të reflektonin të baza. Në fakt, du të reflektonin ata. Dyherë, e para që shkelen mendimin politik të Partisë Demokratike, dhe e dyta, që edha që ku shkuen, humben. Ne kemi qenë konsistent në politikën tonë. Në kemi bërë thirje. Hajde ne mërën i përfasimin e Partisë Demokratike, pra vullën e Partisë Demokratike, siglen, jo të shkojmë të Partia Lirisë. E ke pa që farë për ndodhë, zëtëri? Ajo që kemi thënë këtu, për ndodhë. Në të gjitha bashkit ku janë konstituar këshillat bashkjak, të gjithë janë prezentuar si të Partisë së Ilir Metës. Pra, me votat e demokratëve, i kemi dhënë pushtet Ilir Metës. Sot ka ndodhur në Shkodër, tregon që i bërmundës bashk, antarët e këshillit bashkjak të Partisë Demokratike të Shkodrës, janë tërhequr në momentin që në bërzjedhet. Pra, kryetari ka dalë IPS-s, nën kryetari i koalicionit bashkëfitojmë jo, po i Partisë Lirisë, se tani koalicioni bashkëfitojmë nuk ekziston, dhe tjetri i Partisë Socialdemokrate. Pra, Bermuda bashkë, Triumvirati bashkë. Pra, kështu do të ndodhë gjitha qytetet e Shqipërisë. Pra, tani këtë do të bashkojnë ata. Partia të zgjedhurit lokal po shkojnë andej. Tani këtë do të bashkojnë. Atyre nuk intereson fare. Ju intereson dhe vetëm vula, vula e Partisë Demokratike, që ta marrë zoti Sali Berisha. Tani, Kryesia e Partisë Demokratike ka shpallë kriteret e kandidatit për kryetarët e Partisë Demokratike. Ju sa po i lanëquat, dhe duke qartë ndarja me platformën berishiste, feudaliste, mercenariste, dhe spionizimi i partisë, pra kandidati du tjetë certifikat sigurie. Zdo të këtë bashkëndor i sigurimit. Zdo të këtë dalë dëshmitarë në përgjyqje. Zdo të jetë bashkëndor, zdo të jetë as oficer i sigurimit. Ish oficer. Zdo të jetë funksionar i lartë i partisë punës. E kemi diskutuar disa herë në studio, pra ka patur një platformë të kuvendit kombëtar, të 18 djetori, të vitit 2021, platformë që u implementua në zgjedhjet e 14 majt, pra ndaj ka patur një agresion të gjatë, këtë industria mediatike e të rekatës për mundës është u hedhë në sulim kunder Partisë Demokratike. E me gjitha të, demokratët në votuan rrëth 103.628 vota. Tani, Foltoria tha, jemi konservator. Pasaj tha, jo, revolucionar. Pasaj u këthy prap, konservator. Tani, ka arë lëvizja tjetër, për sëri godinit ndaj Partisë Demokratike. Pas si Zoti Basha shpalosi platformën,
që është një platformë e një republike të re. Cila është ajo? Kthimi institucionit të votës lirë, kufizimi i mandatit kryeministit, listat e hapura, pra demokraci përfaqësuese. Rritja kompetencave të presidentit, pse jo zgjedhën presidentin nga populli? Futjen e votës së emigrantëve. Dhe njësër propozimet të tjera, tezash të cilat janë hedhur. Një gamë të gjerë, propozimet që janë hedhur, që janë përqafuar nga opozitarizmi. Dhe unë kam propozuar, edhe këtu unë sugjetuaj, një konfederat konservatore, e cila çliron tërkëndshin, e çliron demokracinë nga tërkëndshi i Bermudës. Doli ka dalë televizja e gjithë konservatore, kush po e ban? Për kë e ke fjalën? Po zonja Kokalari, erdhi gjë, kishte takim, do bëjmë lvizjen e gjatë konservatore, ajo që ishte në katë Berishës, si revolucionare, tani do bëjë konservatore. A ka konservatorizëm në Shqipëri? Ka filluar të shqetësoj edhe Kokalari. Unë sot ka konservatorizëm në Shqipëri, janë dy parti konservatore, që kanë marrë mira vota. Pra, element, sa po të Basha shpalli një platformë, platforma e cila në thelb ka institucionet kushtetuese, votën, pronën, familjen. Këto janë parimet përgjithshme. Nuk ka lidhje kjo me konservatorizmin apo konservatorizmin. Tani cila është ideja që ju jeni partia konservatore vërtet? Ne jemi partia demokratike, e cila ka si synim ringritjen e saj dhe ringritjen e krijimin e frontit të gjatë konservator. Kush më Partia Demokratike Lul Bashës? Sigurisht, Lul Bashës. Po shqyqy, dëgjojmë historia Gallatash. Po pra, ku ndodhe kjo gjë valla? Po ti çfarë s'ke thënë këtu konservator? Ti gjithçka, gjithçka. O çastor. Ju çfarë s'keni thonë për buça nuk keni thonë. Ke nevojë për një kokë? Erdhi dita që ta shqip ofisin e konservatorizmit. Zoti Gallatë, ke nevojë për një kokë ti po qesh? Kjo është çesharake komplet apo? Po ti çfarë s'ke thonë këtu këto gjonave? Ti sot pas kaq kohësh kujtohesh me dalë me të nevojë për një kokë? Ora un po habitem me ty, se ti je ai që ke dalë kundër këtyre termave. Ti mos u habit. Ti çfarë ke thonë kundër këtyre gjëra? Tash ti mos ka urdhë nga lart që do të thonë ti zotëri konservator. Ti zotëri mos u habit. Unë vetë tash kam kohë që s'ka nëse përdo më teme konservatorës e vjetëtor, nga mjua se si e keni inflacionuar këtë teme, e keni bërë balë këtë këtë Partia Demokratike ka patur aleancë me partinë konservatore. Madje, ka patur edhe kandidatë për deputet, zotin Bashkim Murati. Zotri, e që nuk e banoj mandatin në vitin 2019. Kusë partia konservatore? Tani ti qesh, sepse ma për qesh të e njeri ju si qesh. Po qesh me vetën. Me qesh me ju. Më falë, ajo që po shofi me ju, më falë, një sekundë. Ti qesh me vetën, ti shofi me fjallën, partia demokratike, është një kadavre, është një kadavre, me copat të ndryshme, kalbet një pjesë, shpërbën një pjesë, një gazi e ero, një dhe plathar, duke kërkuar para, tani del, shpatim ta, s'ka rënsi kush ka vunë, më ke ju. Më ka rënsi më kush është grupi ke ju. Ke ju, është një kadavë e madhe, që keni morë qafë gjithë opozishtarë 10 vjetë, keni morë qafë opozishtarë 10 vjetë, që nuk e di së ku jemi. Keni 10 vjetë, duke që keni duke që keni gjithë opozishtarë. Keni me shërgëm një palatë, që nuk e di së ku jemi. Gjë galatë që Lul Basha do dali kryetari në vizës konservatore. Po a kupton të qa teatre shkyme, qa komedie, qa karakës lëku, qfar cirku është këtë. Ti je komedian. Dash Sani Berisha, dash Lul Basha, dash Gazbardi, dash ti, dash gjithë ju që jeni aty, gjithë ju që keni 10 vjetë aty, po ja u them me sinceritet, keni morë qafë një popull tërmër, burdët, e keni lënë pa opozit 10 vjetë. Në kësh moment, që populli po tarët me ju, e ti se po tarët popullin e ju, se nga që një talë 10 vjetë vjen karma, dhe ju tash i keni lënë nam, keni nja një muaj që po bënë një shumë ka që shmëra, një ka që shmëra, ka që të mafë, sa a ju që po bënë ju në këtë moment, është populli që po qesh me ju, se keni qesh 10 vjetë me popull. Kalon ekstaz, se vu të shbotin 7 Dëgjo, Adrian Piti, qa ke që për tëtë? Po vërtatë, që po frikson të gjithë për tëtë? Qa ke që për tëtë? Tërgoj pak me të ikë, qa ke që për tëtë? Orë, unë po i thejmë ati altinit edhe vërtatë të ndoj që jemi se nuk frikson atë ju. Kjutën të shetë, e le. Tanin,
Mos më drejto mua, s'u përmend të turdhës, ka dhënë ato. Edhe Altini Bajkan. Jeni është përpjek Altini me shkatrru Partinë Demokratike dhe dele vdes si Altini ose ju. Po përsisht edhe një raport pasorësit e kujdo që ka lidhje me Sorosin me çantë përpara. E vjen e bën antisemitin tu. Ky është komedia. Ky është njeriu që çe. Kam 20 vjet, po ky është shqiptar pas sa e keq është. Ky patriot mall, ky patriot mall. Dele vdes si Altini. Kam 20 vjet që mësova që ekziston Sorosi pasaj që është e përqendrove sunin te Altin Goda. Po se Goda nuk më la punë vetë nuk më la zotria ta mbylli mendimin zotri. Po mirë pra, po nuk më la, sepse jo, nuk më la zotria, po vërkon të duar. Po vërkon të duar. Sepse Goxhaj ka një dyshim të arsyeshëm. Bëhet një front konservator në Shqipëri me Lulzim Bashkë. Po ky është dyshim. As me Sali Berishën, as me Lulzim Bashkë. Me Goxhaj, me vërtet. Ka patur parti konservatore. Kryetari i Partisë Konservatore ka qenë Armando Rucci. Zotëri, thash këra... Po si sa po ta, ka pasë të kryetarë të parlamentit, të mërmalasin, zotëri. Po këti ke harruë, bje e gjithëtori së pak. Po pa, kemi harru pra se... Po këtë e më nuk ka e të Partisë Konservatore, zotëri. Êshtë Bashki Murati që ka Partinë Komtare, Partinë Konservatore, dhe... Po për qëpë i gjumë, dhe të kujtim gjumë, sepse... Sepse, thash, gje është edhe në sunëm konservatorizmi. Pra, e bëmyrën nga medjat, që në ka shpëtimi nga 120 burra e gra që të zjedhë kokalari, e cila thoshte, e cila shkunde artikuj kundër meje nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e kundër haklajve si familjes time, dhe tani ka si shpëtimtare këtu në Shqipëri me kriju lëvizin konservatorë. Qa shqipëri pas këtu luftë me vi kokalari një? Pra, unë përse, unë se rojë, që të një publikisht, unë se ma si luftë, asë me ty, asë me kokalarin, s'ka ma si luftë, po unë kam parimet e mija, imbroj ato, zotëri me shdo qmim, imbroj parimet e mija, si që kje tituat, por mësus qesh, e mësus zgërdi. Po qesh, unë kur thunë Lulbasha, kërë në vizis konservatore. Mësus zgërdi. Po su morë në vërë dhe... Po ju të gjonë gjithë Shqipëria. Lulbasha konservatori. Lulbasha. Ke pra sush, edhe Lulbasha konservatore. Inflacion. Zotri. Lulbasha. Unë kam turë sot. Kam turë. Të thëmë që jam konservatori. Se sa ishë keni shëmtuar gjithë bashkë. Fjallën konservatore. Këni për bandë, këni për bandë. O, zëtëri, nesër, Lulzim Basha firmosë. Po, ati, gjithë e kanë këtë përdojnë konservatorizme dhe të djathë. Zëtëri, nesër, Lulzim Basha firmosë projektin e... Konservatorizme. Konfiskimit të asetëve të Rusisë. Dhe dëshkojnë rime kamjes se... Ukrajinës. Lulbasha dhe luftën në Ukrajinës. Dhe zifë dhe luftën në Ukrajinës. Dhe është projektit Lulzim Bashës. Ti zgërdhijesh, që ti kje menjën të Sorosë, jam mësimer në elektrë veti, edhe të paguin ata të dalim, nuk ka Sorosë. Nuk të bjë tërë vjerë. Jo, nuk ta mush do të menjën se... Po s'ma mush do të menjën. Jo, ti i njeri që nuk e kukëfi, nuk e standarte morale. Po ti si standarte morale. Se ti e ti shumë i kusha mu me Sorosë, po për të kryuar opinion publik që shi, kjo i Sorosë, ti shpif. Po ti i ke për me mu më ke thënë dhe avokat s'ko fitu i gjysh. Po ne kena fitu ka shumë gjyshje, që të hedhë shelëm, sa shurë ke standartin. Po më shpite e sonë këgjë. Unë të kërë, karma is bitch, ju ka ardhë dita që talë shqiptarët me ju, ju ka ardhë dita që talë shqiptarët me ju, se dhe keni shuar dhe një dekadet dhe i ka gjithë dhe, shkome në voldore, shkome në voldore, dhe u bere pjesë të pëndët, të gjitha pëndët e juja, të gjitha pëndët e juja, sot janë jetar. Altin, janë jetar, po mi më mirë. Altin, Mirë, ti thu të shtak, ti thu... Anekte, u vazhdoj ti maj që kam qenë. Një drev, një drev Luli, jo konservator, një drev konservator. Nga qëndre e qove konservator, mas duja vësh, po të mori telefon, Luli dhe që është bërë qëndër. E ti, të standart këti. Të dalë pak jashtë studios, Dorant. Okej, qiko, e më vjenë shumë kejtë që ka ta ka aty në studio nga njerës që konsiderojnë vetë tjatë, sepse mendoj që e djata është një spektrum. Asë njëri prej tëftuarve në studio dhe kushdoj që tjetë, nuk ka ekskluzivitetin e të djaftës. E djata është një spektrum dhe kërkohet nga të gjithë të djaftët, sidomos për balë kësaj të majte, e cila, me thëndë vërtetën në Shqipëri, ka që 1924 që vazhdojnë edhe sfundojnë. Pra kemi që 1924 dhe dhe në sot që nuk kemi pasur një parti të djaftë
konservatore në Shqipëri, mund të ketë pasur parti me emra konservator, mund të ketë dalë si ta zoti Agda, deputet konservator të partisë konservatore, po që të bëhet një platformë qeverisje konservatore, apo një farë platformë politike konservatore, mua më vjen keq pas, një parti deri sot e kësaj dite nuk e ka pasur të platformë. Dhe kjo ka ardhur nga ai mentaliteti që mendoj unë, i ka bërë shumë dëm vendit to, mentaliteti që kur unë bëhem kryetar, o do vinit me unë nuk njoh dorëçi, o do vinit me një, nuk ka gjë. Në qoftë se zoti Basha ka munduar të vej term limits, pra të vej afate kohore për kryeministin, ai mund ta bëj këtë shumë mirë edhe për kryetarin e partisë. Pra në qoftë se ka qenë kryetar partie për 8 vjet, nuk e shkep më partisë, e gjen atë skeza, do të shkosh në punë tjetër. Megjithatë, ne duhet të ndërhyj. Sepse Lulzim Bashës karrika kryeministit në vitin 2021 është gabitur. Dakor? Kamon 622.000 vota, plus 110.000 vota të LSI-s, plus 80.000 fletë pavleshme, që është, apo 90.000 fare, që është i barabart me numërin e fletëve të pavleshme të krejtë për u dhe shpiralizmë politik. Dhe, unë thash, propozimi personal është për Federata Konservatore, për faktin se Demokracia Shqiptare është vrarë qënë gjizje, bashkë fajtor e bashkë vujtës. Janë të ditë partijet vatan. Legaliteti, balli kombëtar dhe shtresat për një kur politik që janë shtresa me fisnike. Dhe nuk kanë qenë pjesë e partijës demokratike. Kjo është arsyeja pse Partia Demokratike tani duhet shofet të krijojë pra një front të gjatë, të vërtet, sepse janë bërë parti artifica. Po jo, asgjë. Ka pushtime që nuk merret pushtet vetë. Dhe da kanë ndonë juvelizmi, për shembull dhe Dushku. Në Lushnjë, një vetë deputet i ka prodhu i zonjë. Kështu që, pra, kjo ka qenë probleme. Ne po këthejmë institucionin e votës e lirë. Që është institucionin e votës e lirë. Shtetë i së ndrejtë. Dhe, pas reformës me drejtësi, do të ketë reformë parlamentare. Dhe reformë parlamentare, pa duke këthyrë institucionin e votës e lirë me listat hapura. Me listat hapura për të garantuar përfaqësimin e pushtetit. Kjo është arsyeja sepse kemi pasur në Republikë parlamentare në fakt kryeministrore. Dorëzojmë kryetarin e partisë dhe parlamentin e zgjuar në shtojtë e qeverisë apo zgjuarën teritoriale e qeverisë. Kjo është problemi që ka sot Partia Demokratike. Dhe kjo është arsyeja sepse ka pasur një luftë të sofistikuar për ta marrë peng Partinë Demokratike. Shumë bindë se kjo rëzimi kryetarë kratësisë. Jam 90% dakord me ato që thuoni ju. Jam 90% dakord. Jam kupton. Te pjesa që nuk edhe me vllajën zakonisht nuk bie 90% dakord, prandaj ne jam 90% dakord. Një sekond. Ama autorin. Azga, më le të marroj një. Ama për disa gjëra që nuk jam dakord dhe ajo mosdakordësia nuk duhet të fillojë, nuk duhet të shikohet për të ndaluar fillimin e një rrugtimi. Mosdakordësia duhet të shikohet dakordësia për të filluar rrugtimin. Aty ku unë nuk jam dakord është në radhë parë nuk i takon Partisë Demokratike si statut të krijojë konservatorizmin. Partisë Demokratike i takon të krijojë konservatorizmin brenda vetes vetë. Ka shumë rryma të tjera, si për shembull unë kam parë dhe një nismë të Altinit me disa njerëz të tjerë shpresoni që kanë krijuar dhe ato një lëvizje të tyre. Edhe kjo mendoj se do të jetë brenda këtij spektri konservatorist. Edhe për zonjën Kokalari, unë nuk e di se çka shkruajtur zonja kundër ju personalisht e familjes tuaj, dhe unë sulme personale, unë nuk i përmbaj, nuk i para se të sulme personale, por nuk prapë s'më kuptove. Unë thash çetër gjë, edhe prapë po e keq interpreton. Thash propozimi im është i personal, krijimi i Konfederatës Konservatore. Thash këtë gjë sepse elementet konservatorë, të legalitetit, ballit kombëtar, konservatorizmit, thash janë duke për shkak se për shkak se drejtori i Bermudës sa bashkë qeverisur që nga viti 2008 ka institucionalizuar si Republikën Kryeministrore. Okej. Korruptuar. Ta dëgjoj edhe Devalin të lutem. Po me keq kuptim zotëri. 1 minutë, ata mbarojnë 1 minutë. Marrveshja me Ujdi, 1 minutë ta mbarojnë. Marrveshja me Ujdi ka përfunduar një herë për gjithë. Ata mbarojnë bamë gjatë. Asgjë reformës në drejtësi, ka nevojë reforma kushtetuese për krimin e pushtetit të balancuar. Okej. Më fal, këto ishin ke 90% që ishte dakord. Të ndalem një sekondë televizja zonjës Kokalari dhe pastaj të flasim kush të dojë. Shiko, për sa i përket televizja zonjës Kokalari, unë
si stash, surmet personale, ka si njerëz që unë nuk i... Ma s'ka me surmet personale! Nuk i blirë kundra! Nuk ka me surmet personale, ma s'ka! Biografin ja ka bërë kushërin i vetë, kokalari! A, më digjot, a si, okej, okay, sigot, a zga, më digjot e, flute. Ja ka bërë kokalari, biografin. Unë personalist, kam shumë dëshirë, që kushdo që ta ndje veten konservator, ama duke si të thosh, duke para ato 5 shtyllat e konservatorizmit që nuk kanë nevojë të themi këtu se s'ka vojë para, po kushdo që ta ndje veten konservator dhe të dhe që ka mundësi dhe që ka dëshirë të kontribuojë në konservatorizmin e Shqipërisë, mendoj se djathta e vërtet shqiptare ka shumë nevojë për këto që të vi. Okay, për këto që të vi. Ka nevojë për kontribute. Shpresoj që kushdoj që të vi pra, dhe kjo në fund platform, zotri, kjo platform, kjo doktrin, kjo platform, bën pikisht të që ti nuk pe kupton rrëzimin e rrëzimit oligarkik. Okay. Ti ka krijuar monopolet. Demalia një ndryrje. Konkurrencën e lirë. Asgan. Koncesionet. E morën vesh asgan. Ai kemi thënë i kemi përsëritur. Kemi thënë pra. Po ta dëgjojmë një çik Demalia Truder. Kontrolli. Bëjmë një sekond. Ta dëgjojmë Demalia. Demalia, jepi. Të lutem. Se s'kam kohë. Tashi Alban, ne diskutojmë për një parti, qoftë kjo e Vulës, qoftë kjo e Berishës, i quhet Faltoria, që janë de facto irrelevante. Se janë irrelevante? Se kjo parti është e përçarë dhe e shkatruar tashmë dhe ka hynë reakcionin e përbërjes, sepse nuk ka qenë solide që për fillimit saj, si e tha dhe Hakla, me gjithë se jë është bashkangjit saj partije për 10-ra vjetë, nuk ka qenë. Pra, kjo që për fillimit e këtë studiu është një parti e mërume nga zyrat e komitetit qendror, me bashkëpunëtor sigurimit, me spion, me njerëzit e shërbimeve të regjimit, ku kryetari saj ka qenë funksionar i lartë i regjimit dhe sekretari partisë. Dhe ashtu veproi si një pseudo komunist bajraktar gjatë gjithë udhëheqjes së partisë. Po, Lul Basha. Tani ka drejt kjo parti të ri ngrihet, të ri formatohet, të ri... Pa nuk ri ngrihet, i zdek mi, ma ka zdeka e ka lindur e zdekur e parti. E ka lindur e zdekur që ditën e ja përfundimi këtaj partije. Zoti Demalia, a i digjove kriteret për kryetarin e partisë demokratike? O Akle, nuk merre me propagandë, s'kam qenë atë jetë kundër propagandës. Jo, s'ka propagandë. A i dëgjove platformën e shtruar në kuvendin e 18 dhjetorit 2021. I kanë dëgjuar gjithë. Ajo po bën këtë zot. Pra, Akle, kandidati për kryetar do ketë certifikatën e sigurisë pra. Nuk do të jetë spihur. Nuk do të jetë bashkëpunëtor i sigurimit. Nuk do të jetë dëshmitar gjyqësh, nuk do të jetë funksionar i partisë. Pra kjo është, po nuk pranojmë konsumuese Berisha që ka qenë funksionar partisë 80 vjet. Mbaroi kurrë. Ka edhe të tjerë. Jo, ka edhe të tjerë. Pra ai dëgjove? Atëherë ai pranon dizotri. Kto kriteri? Tash ti nuk i pranon se ka bërë partinë demokratike dhe Lucin Basha? Ajo, parti do një gjithë dhe misioni saj është thimi i demokracisë në Shqipëri, zotri. Nuk ma mush meni në dorë partë, Qiko? O nuk ma mush meni në dorë partë, Partia Demokratike e Shqipëri mos u me të valizë nuk jam bush mundur po partnere është të bashkuar të Amerikës bashkimit dhe në pjallë mbretërisë bashkuar. Okay. Pra trinomit apo trinisë shajtë të demokracisë globale. Kalojmë në publicit centri këtë e pesër në dorë fundit. Misionin. Ajo do të kryi misionin. Mirë, kemi ardhur në 5 minutat e fundit, nuk kam më tepër kohë, do e filloj me Demalin që e kam në Skype. Ta marrojmë Alban, se mbarova mendimin tim për Alban. Dy fjalë Demalia, të lutem, se jam me minutat shumë keq. Jo, tash ata marrin avantazh, janë tubi gjithmonë. Po, patjetër, patjetër do flasësh dhe besoj nuk do kesh ndryrje. Vetëm thuaj një gjë. Partia Demokratike thua ka vdekur, që të vim drejtë në shina mos ta llakatemi. Është nuk mund të ringrihet nga ajo gjendja e partisë demokratike, sepse çfarë duhet bërë? Demalia. Çfarë duhet bërë? E morën vesh, nuk ta mbush dot as asgjë as në mendjen që kjo parti bën. Çfarë duhet bërë? Për mendimin tim, unë kam thënë ka dy vjet.
duhet krijohen mundësit për një frym të re, për një besueshmëri të re. Kjo partin, këtë gjendje që është, do shpërbëhet në mëtej, dhe zgjedhjet e ardhshme nuk do ketë më 250.000, por do ketë 150.000 vota. Pra, Edi Rama, që ka të njëjtën gjendje me partin demokratike, po të largohet Rama, sepse kanë kriju shkretirët, kjo është kultura e politikës shqiptare, sepse kanë prur ruralizmin në drejtim shtetit, ignorancën, prostitucionin, gjitha zyrat e shtetit janë përdorë si kuplera, sekretarët e zyrave janë si drita e kuqe. Kjo është gjendja e degradimit politik. Ja mos ofendo tani administratën që shkjo sekretarët. Kemalia, mos e banalizo. Se ka, ka motra, vajza, gra. Po jo më nuk faqë gjitha, më ato që punë, karriera, dhjetë, kjo botë, dhe shqipë. Po të vitur, që shkjo, sekretarët janë prostitutë, që shkjo, të vitur, të vitur, vërtet, të vitur, që fletë numër shumës, dhe finë vajzat e gratë shqiptare, që kanë punuar në administratë. Kjo është e pavarë, e pavarë, e pavarë, nuk faqë gjitha. Po lene më kam drejtën ti më në... drejtën tonë e kje, po drejtën me përdojnë ekranin e televizionit me fije shqiptarët nuk e ke vla. Ti di shumë më mirë, o Akre, ti di më mirë sa unë e burë, se ti ke hëllet dalë për gjyre, ti di mirë. Si, po nuk i di unë e më mirë, fare, unë nuk i fyjë, as vajzat, as gratë shqiptare. Nëna të botë të burë, po turë për ty tani, gjitha i burë. Mirë, dakor, ma le turpin mu, Kjo parti e ka humbë besueshmërinë dhe gjendja sot tregon edhe zgjedhjet e fundit dhe përpara që kjo po shkon gjithmonë po degradon si parti. Po degradon për faktin se nuk ka moral, nuk ka besueshmëri, nuk ka ide, nuk ka alternativë. Këto po merren fytas me njëri tjetrin për kap një karrige deputeti o për të marrë gulën e një partie të vogël që funksionon për të marrë ato privilegje. Kaq, dhe Edi Rama do të bëj pam në këtë situatë. Vetëm do të vinë një ditë që Edi Ramën do të rëndoj, do të shkatroj rëndesa e pushtetit vetë dhe skandalet që ka. Po që do të ndodhë në atëko, në që ose ne nuk do të mëndem, por një frymë të redhe media e ka këtë të tyrë, atëherë këtu do të ketë një shkretir të të mërshme, një vakum të mërshme politikë. Janë kryuar 16 partijës, sa kënë kryuan tani? Kanë marrë 180.000 vota dhe këtu mendon ti të bësh një parti tjetër edhe me 10.000 vota. Jo zotri, Partia Demokratike do të rinjihet. Okej. Ai më merr. Ai të jetë. Po i thotë të gjatë, nuk të jesh i bashkë, nuk ka më të folur nga tuaja. Na li minutë kohë më për të dhënë. Devalia, faleminderit. Goxhaj. Ndjes gjithë atyre që na ndjekin ose më saktë njerëz që kanë qeftë më shohin mua dhe do durojnë gjithë këtë zhurmim, gjithë kohës e s'men me folë asë fjalë, kjo e bën regullisht dhe më kanë shkujt njëzit të fjalë, që a i s'len njëri me folë. Po tani mos eftohen duhet prapë asgadës. Me ofendime, me share, sepse kjo është kultura e një klasë politike që ka vdekur si klasë politike. Kjo është një kufom që uëtë PD. Nuk ka rëndësi. Po shumë në vakë klasë nuk ka shumë së datë shmenët. Ka drejtë për kadavër. Është një kufon politikë, është një kadavër, po rrë mos bëjzhurë. Është një kadavër këtu, një kokë e ka Luli, një kokë e aty ke Berisha, një kokë të këta tjerët, një ke 17 deputetit që ndori Gazbardi sot, i copa, copa. Kjo është një kufon që diku dekompozohet më shpejt, diku më nga dalë. Problemi ku qëndronë? Nuk është puna se kjo kufon po dekompozohet dhe po qelë dynjan. Problemi është që kjo du të bëj sa më shpet këtë pun, duhet të shfarose, të zhduket kjo klasë politike si institucion, se këta ka në dhe alin për rrën vula, prona, pare zgjedhishe pozicione, që të bëhet në Shqipëri një mundësi për të pas opozicën, nuk ka. Këta nuk e bëjnë do të më shumë atë që bëjnë, bëjnë pak do e bëjnë. Këta mund të mbjetojnë në derin 2025, me coprat vogla, me trua gjërash, por në thërë këto ka një kulturë kaq negative, të sjelljes politike që nuk kanë asnjë interes për ndjeshmërinë publike. Gjithë lufta po ta shohësh nga amgjesi deri në darkë është karrika ime, karrika jote. Është vetëm luftë për pushtet. Po mirë, pse cilini në fatin e tyre edhe të krijoni? Sinqerisht këtë do thoja, që edhe këto teoritë që kanë këta, jo po na u bë një herë konservator, një herë nxjerr dhe ky inflacion që kanë krijuar, tregon që ka ardhur momenti që ne të vazhdojmë atë teorinë që un kam thënë dhe më përpara. Nuk ja vlen të lodhesh me këta. Le të bëjnë atë punë. Le të bëjnë atë punë siç e thoshte ai burri që kur e pyetja ç'kem mendim këtim para vetnesat gay. Domethënë ne nuk na interesojnë më se çfarë bëjnë ta zhurmë, sepse po ta them me sinqeritet për ta mbyllur. Sot një burr që më takoi para se të vijë në emision, kur e mori vesh temën e emisionit, ma ka thënë tekstualisht të fjalë. Ja kjo është karma e zbishta. Jan tallur 10 vjet me netha. Tani është momenti që gjithë po tallen me ta, se kjo që po bëjnë këta është një karagjëzdhëk shumë i madh. Nuk ka rëndësi vula, datë zgjedhjesh, kush e merr e kush e lë. Është thjesht një dekompozim me groteskun e vet që mban erën e keqe, po krijon dhe humor tash tek populli, se 10 vjet ata u tallen me ne, tash tallemi ne me këta.
Floger. Unë e kam shkurt, Lulzim Basha bie dakord me, dekompozimin, me gjendjen e rënduar e kështu me radhë, nuk bie dakord me këto termat, jo po zhdukja kryetarokracisë, jo po sjellja një vizioni, janë palavra. Ajo e vetmja e vërtet që unë shoh që po ndodh në Partinë Demokratike, dhe që Lulzim Basha është si i fundit i mojkanëve që, mund ta vazhdoj, sepse tjerët po shkojnë gjithë se doktori, është lufta kundër berishizmit. Dhe i vetmi që e ka nisur këtë luft, dhe i cili është i dënuar ta përfundoj këtë luft, i shkoj deri në fund, është Lulzim Basha. Ka mbrapa Azganin, sepse tjerët praktikisht i kanë ikur. Iku Gazi, si dëm kolateral, jo Rida gjithashtu rinë për Lëndina duke, bërë turizm malor dimër verë, kështu që praktikisht i vetmi që mund ta luftoj berishizmin, ka mbetur Azgan Hakaj, Lulzim Basha, ai Beko, Koduzi dhe kaq. Në qofë se këta 4-5 burra dhe në i grua, në qofë se kanë aty karabina, do kenë gjunjë që të vazhdojnë betejën e tyre me anti-berishiste, le të vazhdojnë se cili parcelën e vetë, ashtu të ndarë, kur në pushtet, sigurisht, por që në qofë se do i bë një shërbim Shqipërisë, që berishizmin paktën ta zhdukin si filozofi politike, do i ikin me një farë regullimi imazhi. Në të kundërt, Partia Demokratike bie dakord që i ka larë duart për këtë sistem dhe për këto, për të ardhur në pushtet. Sot po të njoftoj se njëri nga eksponentët e Foltorës, zoti Luan Baçi, është bashkuar me ju? Jo. Okay. Ishte thënë që do ta ndryshojmë emrin e Foltorës, televizisë çartiste, pa certifikuar ende në gjykat. Edhe të vëmë një emër tjetër. Por demokratëve do të themi se partia vërtet jemi ne. Pra ata kanë filluar me e besuar që Partia Demokratike nuk e mbajnë peng. Okay. Falenderoj Aklajm, falenderoj Goxhajm, falenderoj Flogert Muçën që ishte këtu në studio, falenderoj gjithashtu Dorant Vojgën që e kisha në Skype dhe Ilir Demalin. Juve që na ndoqët, do të rishihemi të mërkurën në orën 22:30. Deri atëherë ju uroj të gjithëve natën e mirë dhe miru pafshëm.